Përshëndetje, edhe sot do të zhvillojmë një orë përsëritje, do përsërisim disa nga njohuritë e marra në klasë të 7. Do të shohim biosferën, pra botën bimore dhe botën shtazore. Kemi mësuar që toka është e formuar nga disa sfera, si që është për shembull atmosfera, mbështjellja e gazit, litosfera, mbështjellja e ngurtë, hidrosfera, mbështjellja ujore. Dhe sot do të përsërisim biosferën, pra mbështjelljen e gjallë ose botën bimore dhe botën shtazore. Le të shohim pra çfarë, të kujtojmë çfarë është biosfera. Biosferë quhet mbështjellja e tokës ku zhvillohet bota organike, bota bimore dhe bota shtazore. Fjala biosferë vjen nga greqishtja dhe do të thotë bios jet dhe sfer mbështjellje, pra lëmshi i jetës në tokë. Bota bimore dhe bota shtazore është shpërndarë në pjesën e poshtme të atmosferës, në hidrosferë, në një pjesë të hidrosferës dhe në pjesën e sipërme të litosferës. Dhe të gjitha këto pjesë që përmendëm formojnë ato që quhet biosfera, pra mbështjellja e gjallë. Flora dhe fauna njihen ndryshe me emrat, bota bimore dhe bota shtazore. Cilat janë faktorët që ndikojnë në shpërndarjen e botës bimore, pra të florës? Së pari, klima. Klima me të gjitha elementet e saj, ku përmendim drita. Si ndikon drita? Ka disa bimë që rritën dhe zhvillohen me shumë dritë, pra duan shumë dritë që të rritën dhe të zhvillohen, ka bimë të tjera që duan më pak dritë, pra janë bim hije dashëse. Lagështira, si pas nevojave që kanë bimët për lagështirë, ato klasifikohen në disa loje, në bim që e duan shumë ujin ose lagështirën dhe bim të tjera që e duan më pak për të rritur dhe për të zhvilluar. Bimët që rritën në mjedisë ujore quhen bim hidrofile, pra të gjitha ato bim që rritën në mjediset ujore. Bimët që e duan shumë ujin, pra kanë nevojë për shumë ujë për të rritur dhe zhvilluar, njihen si bim hidrofite. Ato që e duan më pak quhen mezofite dhe ato që kanë nevoja të pakta për ujë quhen kserofite. Pra, sipas nevojave që kanë bimët për ujë, klasifikuam në këto lloje që ne i përmendëm. Era, si ndikon era? Era ndikon në shpërndarje për shembull të farave nga një vënd në një vënd tjetër. Dhe në këto mënyrë, bimët nuk rritën dhe zhvillon vetëm në një vënd, por në përmjet erës ato mund të rritën dhe në vëndet të tjera. Tjetër faktor, cilësia e aerit, si ndikon? Aeri është mjaft i rëndësishëm për bimët, sepse nga aeri, bimët marrin dioksidin e karbonit, që është kaq i domosdoshëm për realizimin e procesit të fotosintezës, dhe për shlirimin pasaj të oksigenit që duhet për jetën e gjallësave në tokë. Por, aeri mund të ndikoj edhe në dëmtimin e bimëve, sepse një aer i ndotur i dëmton edhe bimët, sepse ne kemi thënë që ndotja nuk është një dukuri që ndotët një gjë dhe vetëm ajo mbetet e ndotur, por është një dukuri që përhapet edhe në vendet të tjera, është një dukuri pra zinxhir që kalon nga një gjallës në një gjallës tjetër dhe kështu me radhë. Relievi, si ndikon relievi? Relievi ndikon në përmjet lartësis dhe në përmjet drejtimit. Qëpa ndodhë me rritjen e lartësis së relievit? Me rritjen e lartësis, zbresin temperaturat dhe ndryshojnë edhe veqorit të tjera. Dhe kjo qonë në kryimin atyre që quen katët e bimësis, kështu për shëmbull. Në vëndin tonë, kryon 4 kate të bimësis, që janë kati i shkurreve dhe pyjeve mezetare, kati i dushjeve, kati i ahut dhe halorve dhe kati i kullotave alpine. Relievi thamë ndikon edhe në përmjet drejtimit, që do të thotë disa bim duan më shumë dritë dhe rritën në shpatet ekspozuara nga drita, të tjera në shpatet që janë në të kundër që nuk marin shumë dritë. Tokat është fjala për dherat, si ndikojnë? Në përmjet vetive fizike dhe kimike të tyre, që do të thotë që në një dhe të caktuar,
rritet dhe zhvillohet më mirë një bim e caktuar, dhe në dhera të ndryshme rriten lloje të ndryshme bimësh. Kafshët janë një tjetër faktor që ndikojnë. Si ndikojnë kafshët? Nëpërmjet transportimit të frutave apo të farave të frutave nga një zonë në një tjetër, por edhe nëpërmjet pjalmimit, që është kaq e rëndësishëm për bimët, por dhe për gjitha gjallësat e tjera. Faktori fundit, njeriu, i cili ka rol të dyfish, nga njëra anë mund të ndikoj pozitivisht duke i shtuar sipërfaqet me pyje, duke shtuar lloje të ndryshme bimësh apo duke i mbrojtur ato, dhe nga ana tjetër ka rol negativ, sepse nëpërmjet djegjeve, prerjes së pyjeve pa kriter apo veprimtarive të tjera që mund të bëjë njeriu në mjedis, i dëmton bimët. Sipas zonave të nxehtësisë, ndryshojnë edhe zonat ose shpërndarja e bimeve në tokë. Kështu, bimësia e zonës së nxehtë përfaqësohet nga pyjet e dendura ekuatoriale, nga bimësia e savanës dhe e shkretëtirave. Ku është e shtrirë? Le ta shikojmë në hartë. Shikojmë që me ngjyrë jeshile të errët dhe jeshile të hapur është bimësia e pyjeve ekuatoriale dhe bimësia e savanave. Dhe në veri dhe në jug të bimësisë së savanave shtrihet zona e shkretëtirave, ku mund të gjejmë edhe aty bimë të ralla që janë përshtatur në këto kushte të vështira. Bimësia e zonave mesatare, ku shtrihet? Në pyjet e zonave e brendësisë së kontinenteve, në prerit që janë zona ose hapësira barishtore, në shkretëtirat dhe në zonat mesdhetare. Pra, shikojmë shtrirjen në brendësitë e kontinenteve, por dhe në gjërësitë mesatare të zonës së dytë të bimësisë. Bimësia e zonave të ftohta ose bimësia e tundrës rritet në veri dhe në jug, por më përhapur është në veri, pra në hemisferën veriore, në pjesën veriore të kontinentit të Amerikës Veriore, Europës dhe Azisë, kurse në jug është e përhapur vetëm në disa ishuj të Antarktidës. Le të shohim tani me radhë më konkretisht përfaqësuesit për secilin brez sipas nxehtësisë. Atëherë, në zonën e parë, pra cilët janë bimët karakteristike të zonës së nxehtë? Pyjet ekuatoriale përbëhen nga bimësi e dendur me gjelbërim të përhershëm, të cilët janë rritur në kushtet e temperaturave të larta dhe të rreshjeve të bollshme. Ku shtrihen këto pyje? Shikojmë, shtrihen në pellgun e lumit Amazona, në Amerikën Jugore, në pellgun e lumit Kongo, në Afrikë dhe në Azin juglindore dhe jugore, pra në kontinentin Aziatik. Lloj tjetër, savanat janë mjedise me bimësi barishtore, ku lartësia e barit arrin lartësin deri në 3 metra, kurse periudha tjetër e vitit, ky bar thahet dhe mbesin si zona të shkreta, po themi. Në këto zona, në këto hapsira të savanave, rritën dhe drur të mëdhej, si që është baobabi, i cili ka një trashësi të madhe të trungu që mund të arri deri në një perimetër 4-5 metra. Ku shtrihen savanat? Le të shikojmë. Pra, savanat janë treguar me jeshile pak më të hapur dhe shikojmë që shtrihen në veri dhe në jug të pyjeve ekuatorial. Lloj tjetër, shkretëtirat janë vende me bimësi të pakët, dhe këtu përmendim kaktuset, por mund të rritën bim edhe në për oaze që janë burime ujore në shkretëtira, pra për rreth tyre, sepse aty bimët gjejnë edhe mundësi për të rritur dhe për të zhvilluar. Vazhdojmë me zonën mesatare, cilët janë bimët përfaqësuese të zonës mesatare. Pyjet fletë gjëra, përfaqësohen nga dushku dhe ahu, shtrihen në Evropë, Azinë Lindore dhe Amerikën Veriore. Pra shikojmë shtrirjen e pyjeve
flet gjëra në kontinentin e Evropës, në Azin Lindore dhe në kontinentin e Amerikës Veriore. Pyet konifere ose halore, përfaqësues përmendin pishat dhe bredhat. Shtrihen në Evropë, në Amerikën Veriore dhe në Azi. Pra, edhe një herë, pyet konifere ose halore, siç është pisha dhe bredhi, janë treguar me ngjyrë rozë dhe shtrihen në Amerikën Veriore, në Evropë dhe në Azi. Lloj tjetër bimësie. Prerit. Janë mjedise me bimësi barishtore, e cila gjelbëron në stinën e pranverës dhe thahet në stinën e dimrit. Prerit, për shembull, në kontinentin e Amerikës Jugore njihen me emrin Pampa, kurse në Rusi njihen me emrin Stepa. Pra është e njëjta lloj bimësie, por që njihet me emra të ndryshëm në zona të ndryshme të tokës. Shkretëtirat e zonave mesatare dallohen për drurët dhe shkurrët e rrallë. Rritën në brendësitë të kontinentit të Amerikës dhe të Azisë. Bimësia mesdhetare është një bimësi e cila rritet dhe zhvillohet në kushtet e një dimri të butë dhe të lagështë dhe një vere të nxehtë dhe të thatë. Kryesisht është e përhapur në zonën e mesdheut, por gjendet edhe në pjesën perëndimore ose më saktë jug perëndimore të Amerikës Veriore në Kaliforni, në Afrikën Jugore dhe në jug të Australisë. Pra rritet të kushtet e klimës mesdhetare në ato territore ku klima është mesdhetare, edhe bimësia që rritet në këto territore është bimësi mesdhetare. Bimësia e zonave të ftohta njihet me emrin tundra. Karakteristik për këtë bimësi është se janë të zhvilluara rrafsh me tokën, ose janë shkurre dhe shumë të ralla, edhe këto i kanë të shtrira degët rrafsh me tokën, për shkak se janë në kërkim të ngrohtësisë. Përmendim këtu myshqet dhe likenët, por dhe shkurre, thashë edhe herë, që janë me trup të shkurtur dhe që i kanë të shtrira degët me tokën për të kërkuar nxehtësinë. Është zhvilluar në veri të kontinentit të Amerikës Veriore, Europës dhe Azisë dhe në disa ishuj të Antarktidës. Përveç tyre, bimësi kemi që edhe në mjediset ujore, por bimësia në mjediset ujore është shumë më e pakët në lloje se në mjediset toksore. Ktu përmendim detet, të cilët nuk janë shumë të pasura me lloje, për shkak se kanë edhe ujin e kripur, ndër llojet e bimëve këtu mund të përmendim algat, kurse bimësia e ujrave të ëmbla është më e pasur në lloje, rritet në këneta për shembull apo në liqene të ndryshme dhe mund përmendim këtu kallamishtet për shembull, që janë një lloj bimësie që rriten dhe zhvillohen në këto mjedise me ujra të ëmbla. Ktu mund të shikojmë një pamje nga bimësia e tundrës. Le të flasim për botën shtazore ose për faunën. Cilat janë faktorët që ndikojnë në shpërndarjen e botës shtazore? Në zona të ndryshme, shikojmë figurën, në zona të ndryshme të nxehtësisë janë rritur dhe rriten kafsh të ndryshme, për shkak se janë përshtatur këtyre kushteve. Por edhe brenda përbrenda një zone, bota shtazore është ndryshme sepse ndryshojnë nga evolucioni i tokës, nga klima, nga relievi, nga bimësia dhe nga njeriu. Pra, këto janë faktorët që ndikojnë në shpërndarjen e botës shtazore. Le t'i marrim me radhë, si ndikon evolucioni i tokës. Marrim një shembull. Bota shtazore që rritet në kontinentin e Afrikës është e ndryshme me botën shtazore që rritet në Amerikën e Jugut. Pse? Sepse me të vërtet mund të shtrihen në të njëjtën gjerësi gjeografike, por shkëputja e kontinenteve ka bërë që bota shtazore të zhvillohet në kushte të pavarura nga njëra tjetra, pra nga njëri kontinent në kontinentin tjetër. Marrim faktorin tjetër. Klima. Si ndikon klima? Nëpërmjet elementeve klimatik. Kështu, disa kafsh janë rritur
dhe janë përshtatur në një klim të nxehtë, kafshë të tjera apo gjallësa të tjera shtazore në një klim mesatare dhe të tjera në një klim për shembull të ftohtë. Marrin për shembull në rreth oqeanit të ngrirë të veriut, që rritet dreri i veriut për shembull ose ariu polar, kurse në zonat e savanave rriten lloj kafshësh të cilat janë mbar ngrënëse, siç është për shembull elefanti apo zebra, dhe ato kanë nevojë pra ushqehen me bardh dhe në savana i plotësojnë këto kushte që i duhen për të jetuar. Tjetër faktor, relievi. Relievi ndikon me rritjen e lartësisë. Dhe duke qenë se me rritjen e lartësisë ndryshojnë edhe llojet e bimëve që rriten, atëherë këto bimë shërbejnë si habitate për ose si mjedise për jetesën dhe për strehimin e botës shtazore, dhe në këtë mënyrë llojet shtazore janë përshtatura sipas edhe llojeve të bimësisë, por edhe kateve apo lartësisë së relievit. Njeriu ndikon pozitivisht, por mund të ndikojë edhe negativisht, sepse ai i mbron, i ruan kafshët, kujdeset për shtimin e tyre, por nga ana tjetër gjuetia pa kriter apo djegjet e sipërfaqeve të pyjeve që zhdukin habitatet apo hapësirat ku jetojnë llojet e botës shtazore i dëmton ato së tepërmi. Prandaj është mjaft e rëndësishme që ne të jemi të kujdesshëm të gjithë dhe të ruajmë kafshët sepse janë një pasuri shumë e rëndësishme për të gjithë. Faleminderit.